Sot kemi fillu protestën për vetëmën arsye. Komisioni për administratë, qeverisje lokale dhe media ka fut RTK-n në bazë nuk e di çfarë ligji, e ka fut në shërbim njëjtë si kurse punonjësit të institucioneve tjera të shtetit. Do të thotë, ne të gjithë punonjësit të RTK-s të vendosur me një zëri, nuk do të lejojmë transmetusin publik që të shëndrohet në transmetus shtetror. Kjo nuk është protesta e vetme, kjo është vetëm fillimi i një proteste, i një paknacie, që 20 vjet partit politike kam pas mundësi me e këthy RTK-n në me a këthy pavarësin editoriale. Ka pas pavarësi editoriale, por është dasht me a caktu financimin pavarur, pronën, RTK-ja sot e 20 vite nuk ka pronë, punëtorët RTK-s sot e 20 vite nuk kanë kushtet punës. Ne jemi duke punu në hapsira të improvizuara, në garaja, ta heqni RTK-n nga ligji për pagat. E keni ligjin kuvend, miratojeni ligjin RTK-s. Ligji RTK-s i specifikon të gjitha gjërat për RTK-n. Ligji RTK-s siguron financim pavarur, e siguron pronën, e siguron digitalizimin, e siguron një funksionim të mirë fill të RTK-s. 20 vite nuk kanë gjendje kuvendi i Kosovës i themelus, së bashku me qeverinë, me i gjetë zgjidhje RTK-s.